Klodian Zoto, koka e inceneratorëve, është në kërkim ndërkombëtar, por sot mbrojtja e tij ka paraqitur kërkesën për pafajësinë në spa. Armand Beramin e kemi në lidhje të drejtë për drejtë dhe na sjell detaje. Armand, çfarë kërkoi sot Ardian Leka, avokati I Zotit Zoto në emër të tij? Denisa ndonëse të ndodhet prej disa muajsh në kërkim tashmë nga drejtësia shqiptare për dy dosje penale, ato të inceneratorit të Fierit dhe të inceneratorit të Elbasanit. Klodian Zoto është bërë gjallë ditën e sotme në Gjykatën e Posaçme përmes avokatit të tij. Në procesin gjyqësor të zhvilluar në seancën e radhës së ditës sotme për 9 pandehurit e dosjes inceneratorit të Elbasanit, avokati I Klodian Zotos Ardian Leka kërkoi pafajësi për klientin e tij. Ndonëse nisja e fjalës mbrojtëse e konkluzioneve përfundimtare para gjykatës, avokati e nisin fakt me disa shprehje referuar dhe aktualitetit dhe shumë lakimit të emrit të klientit të tij Klodian Zoto, gjithmonë lidhje me zhvillimet e ditëve të fundit, hetimin e SPAK dhe lejimin, autorizimin nga anë e kuvendit për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, I cili dyshohet sipas SPAK të ketë ndihmuar dhe favorizuar Klodian Zoton dhe Mirel Mërtirin, dy biznesmenët e inceneratorëve, kundrejt gjithmonë shpërblimeve dhe korrupsionit për të garantuar atyre sukses në dy kontratat koncesionare të ndërtimit të inceneratorëve të Fierit dhe të Elbasanit. Në seancën e sotme, referuar këtij shumë lakimi të emrit të klientit të tij, avokati Leka tha se nuk shpresonte në një gjykim të paanshëm dhe se nuk shpresonte pra në një gjykim korrekt nga ana e gjykatës të paparagjykuar, ishte fjala e saktë. Nuk besojmë, thaj, në një gjykim të paparagjykuar, gjithmonë referuar faktit se sa ishte përfolur dhe lakuar emri klientit të tij në media, por edhe nga politika, referuar gjithmonë seancave plenare, por edhe mbledhjeve të bëra në kuvend nga mbledhja e Këshillit mandateve dhe imuniteteve për shkak të dhënies autorizimit nga ana e kuvendit për lejimin e arrestimit të ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Referuar akuzave për pastrim të parave, por edhe për korrupsion, sa I përket që prokuroria posaçme I ka ngarkuar Klodian Zotos në dosjen e inceneratorit të Elbasanit, avokati Leka tha se asnjëra nga këto dy akuza nuk provohej, duke theksuar faktin se nuk kishte asnjë njohje sipas tij mes Klodian Zotos dhe të pandehurve të tjerë në proces, përveç njohjen me Mirel Mërtirin, një njohje e hershme e tyre, por me të pandehurit e tjerë mohoi pra që të kishte një njohje të mëparshme me Klodian Zoto, duke mohuar kështu dhe dyshimet e ngritur nga prokuroria për një marrëveshje pra bashkëpunimi qoftë në pastrimin e parave, por qoftë edhe në marrëveshje korruptive në këtë çështje. Sipas avokatit, në rastin e inceneratorit të Elbasanit, incinerator koncesionit së cilës u përftua nga kompania Alptek Energy, kompani e Mirel Mërtirit, Klodian Zoto si administrator I kompanisë ITC Integrated Technology Services ishte vetëm avokat I kompanisë Alptek. Madje sipas avokatit, edhe në korrespondencat përmes emailit mes Klodian Zotos dhe kompanisë Alptek, korrespondencat të cilat janë paraqitura si provë në proces nga ana e prokurorisë, Alptek Energy I referohet Klodian Zoto si avokati Zoto, tha avokati Leka në seancën e sotme. Njëkohësisht, sa I përket duke mohuar pra akuzat për korrupsionin, në të njëjtën formë avokati Leka mohoi edhe akuzat e ngritura nga SPAK kundër Zotos për pastrimin e parave, duke pohuar se nuk qëndron linja ndërtuar nga ana e prokurisë në atë akuzën e saj, pra ndërtimi, ngritja e disa kompanive, prodhimi I fakturave fiktive dhe dhënia e parave pra e para të rushfetit drejt ish ministrit të mjedisit Lefter Koka, duke kaluar pra në 2-3 kompani dhe krijuar kështu edhe një skem të pastrimit parave. Sipas zotit Leka, nuk ishte pse nëse do t'i jepi rushfet ish ministrit të mjedisit kohës, nuk do të përdoreshin kompani të kontrolluara prej tij, por do të shkonim direkt ta zoti Leka aty. Dhe duke theksuar faktin që gjitha kompanitë, cilat një pjesë e cilave janë dhe të pandehura si person juridik në këtë proces, janë ndërtuar në vitin 2016, ndërkohë që punimet për inceneratorin Elbasanit kanë nisur që në vitin 2014. Leka pra duke vlerësuar se nuk kishte sens logjik pra që kompanitë që do të përdoreshin për dhënien e rushfetit të ndërtoheshin dhe të ngriheshin 2 vite pasi kishte nisur puna për inceneratorin.
Gjithsesi zoti Leka e përmbylli fjalën e tij me nuk mund të them tha zoti Leka se Klodian Zoto është burr i mirë, pasi nuk më lë media dhe politika ta thënë këtë gjë, por gjithsesi në përfundim kërkoi deklarimin e pafajshëm të klientit të tij. Ndërkohë Denisa shkurtimisht më herët para mbrojtjes së bërë nga Klodian Zoto, i cili vijon të jetë person i shpallur në kërkim nga drejtësia shqiptare, në sallën e gjyqit tre pandehur të tjerë të procesit, drejt antar të komisionit të vlerësimit të kontratës koncesionare, drejtuesi Plumba Beshi, por njëkohësisht edhe Serafin Papa dhe Bardyl Çabiri, dy antar përmes avokatëve tyre, por edhe vetë personalisht të pranishëm në proces, kërkuan deklarimin e pafajshëm, duke pohuar se nuk kishin shpërdoruar detyrën, se kishin zbatuar ligjin dhe se kishin vepruar gjithmonë si ekspert përkatës në antarësinë e komisionit dhe se për asnjë moment nuk kishin shpërdoruar detyrën. Dakor, Armand, faleminderit për gjitha detajet që përcollën në këtë raportim të drejtë në lidhje me mbrojtjen e zotit Zoto.